Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e 74 nga mësimet në Shqip. Për sot do të kemi një temë interesante ku ne do të flasim për finalizers ose ndryshe finalizuesit dhe IDisposable interface. Para se të vazhdojmë me këto dy koncepte, do vlerësoja shumë nëse ju do i bëni like, share kësaj video dhe subscribe channelit. Gjithashtu nëse dëshironi të financoni për këtë channel, ju mund të gjeni informacione në përshkrimin e kësaj video. Pa humbur kohë, le të vazhdojmë me konceptin e parë, që janë finalizers ose ndryshe finalizuesit. Kemi folur për garbage collector në tutorialet e shkuara, por tani do i bëjmë gjërat pak më konkrete. Le të shikojmë fillimisht se çfarë është një finalizer. Një finalizues është i ngjashëm me konstruktorin në pamje të jashtme dhe do të ekzekutohet në momentin që objekti në fjalë është duke u shkatëruar nga garbage collector. Pra me pak fjalë, në momentin kur objekti shkatërohet, ekzekutohet diçka. Herë në fundit kemi folur që në momentet e caktuara, C# bashkëvepron me sistemin e operimit për të kryer veprime të caktuara. Për shembull, një veprim i thjeshtë është për të lexuar një text file, dhe në këtë raste objektet e krijuara ndërkohë duhet të shkatërohen manualisht dhe jo nga garbage collector. Pra me pak fjalë, duhet të sigurohemi që këto objekte duhet të shkatërohen në fund të një procesi të caktuar pune. Lind pyetja, sa shpesh duhet të përdorim një finalizers ose një finalizues? Përgjigjja është jo shpesh. Në shumicën e rasteve kemi të bëjmë me objekte të cilat menaxhohen nga vetë garbage collector, por në raste të veçanta duhet të dimë se si t'i përdorim këta finalizers nëse ne na duhen. Ndryshe, një finalizer quhet dhe destruktor në gjuhën e tjera të programimit. Pra, një konstruktor është për ndërtimin e një objektit, ndërsa një destruktor është për shkatërimin e tij. Për ndërtimin e një finalizer ose destruktori duhet të kemi parasysh disa pika. Ka simbolin tilde përpara, që është ky simboli këtu. Nuk merr access modifiers sepse është gjithmonë protected, nuk merr parametra, nuk mund të bëhet overload. Vetëm klasat mund të kenë një finalizues, duke qenë se vetëm ato menaxhohen nga garbage collector, pra jo strukturat. Nuk duhet vendosur asnjë logjik në destruktor, vetëm kodi për shkatërimin e të dhënave. Dhe duke pas parasysh të gjitha këto pika, ne do ndërtojmë një klasë që respekton këto pika që ne sapo folëm. Le të supozojmë një rast të thjesht ku ne duam të ndërtojmë një klasë për të lexuar një file, një text file të thjesht dhe ta printojmë në konsol. Në fakt, klasat e tilla kemi të bollshme në .NET, por ne supozojmë që nuk ekzistojnë, thjesht për të ilustruar se si ne mund të përdorim një destruktor. Dhe për këtë shtojmë një klasë të re në Visual Studio dhe ne i japim një emër të çfarëdoshëm. Unë për momentin po them my file reader. Dhe kjo klasë duhet të jetë publike. Ndërtojmë konstruktorin e kësaj klase dhe ndërtojmë dhe destruktorin. Destruktori, siç e tham, fillon me shenjën tilde, pra me këtë këtu, ka emrin e klases, hap mbyll klap dhe gjithashtu krijojmë trupin e destruktorit. Pra po ta shikoni, është shumë i ngjashëm me konstruktorin, përveç se nuk ka access modifier dhe ka këtë shenjen përpara. Gjithashtu nuk lejohet të kalojmë parametra në destruktor. Destruktori do thirret automatikisht nga garbage collector kur objekti që vjen nga klasa myFileReader do shkatërohet. Pra nuk kemi nevojë ta thrasim ne atë. Për të lexuar një file ne do përdorim streams. Pra janë disa klasa të veçanta në .NET që ne mund t'i përdorim për të ndërvepruar me file të caktuara. Dhe për të lexuar nga një file përdorim file stream. Japim një emër të çfarëdoshëm. Gjithashtu duhet të importojmë system.io, pra të namespacing këtu lart. Gjithashtu duhet të krijojmë dhe një variabël tjetër e cila quhet streamReader. Konstruktori i kësaj klase do marrë një path të caktuar ku ndodhet fajli që ne do e lexojmë dhe do themi file stream
është e barabartë me new file stream. Në konstruktorin e këtij file stream do kalojmë pathin si argument të parë dhe si argument të dytë do kalojmë një enumeracion i cili quhet file mode.open. Ky enumeracion ka disa vlera, por një ndër ta është vlera open që ne na tregon se duam të hapim një file e cila ekziston në sistemin tonë. Nëse nuk ekziston, do kemi probleme, por ne do e kryejmë atë file manualisht. Ka që është të gjitha në konstruktor, pra thjesht do krijojmë këtë file stream i cili na lejon që të ndërveprojmë me një file në sistemin tonë. Gjithashtu do krijojmë një metodë e cila do jetë publike, do jetë void dhe do quhet print. Dhe kjo tashmë do paraqesi ose do shfas tekstin e kësaj file në konsol. Këtu tani duhet të inicializojmë stream readerin dhe themi është e barabartë me new stream reader. Si argument duhet të kalojmë file stream. Pra me pak fjalë, file stream na lejon të ndërveprojmë me filin, ndërsa stream reader na lejon të lexojmë kontentin ose përmbajtjen e file streamit. Më pas krijojmë një line sepse do i lexojmë të gjitha rrjeshtat një nga një, që fillimisht e inicializojmë me empty, pra është një line boshe dhe themi while do ndërtojmë një cikël duke lexuar të gjithë rrjeshtat një nga një deri në fund të kontentit ose përmbajtjes. Pra s'ko sa ky line është i ndryshëm nga null, ne do bëjmë diçka dhe ajo çfarë do bëjmë është line është e barabartë me stream reader .read line. Pra do përdorim këtë metodën read line e cila lexon një rrjesht. Dhe hapi rradhës normalisht do jetë që ne ta printojmë këtë line në konsol dhe themi line. Le ta shikojmë dhe njëherë se çfarë kemi bërë. Kemi krijuar objektin file stream i cili merr një path dhe merr një file mode ose një enumeracion që tregon se çfarë duam të bëjmë me këtë file. Dhe nëse ne thrasim metodën print, do krijojmë një instancë të re të stream reader e cila merr këtë file stream dhe do bëjë një cikël while i cili do lexojë të gjithë rrjeshtat një nga një duke shfaqur në konsol deri në momentin kur line-i është i barabartë me null. Në këtë moment ne do dalim nga cikli while. Pra sepse line i barabartë me null tregon që ne kemi arritur në fundin e përmbajtjes së asaj file. Dhe tashmë çfarë duam të bëjmë në destruktorin e kësaj klase? Të dyja klasat si file stream si stream reader janë klasa të cilat ndërveprojnë me sistemin e operimit në një mënyrë apo në një tjetër, pra janë klasat e cilat ne mund t'i shkatrojmë manualisht. Dhe unë pikërisht këtë gjë do bëj. Në këtë destruktor do them if do pyes file stream është e ndryshme nga null, gjithmonë duhet pyetur nëse është e ndryshme nga null. Në këtë rast, ne duam ta shkatrojmë atë dhe themi file stream .close. Metoda close në file stream bën që ky file stream ose ky objekt të shkatrohet dhe ne mund të printojmë gjithashtu një mesazh në konsol duke thënë file stream is destroyed. Pra file stream është shkatruar. Gjithashtu të njëjtën gjë do bëjmë për stream reader. Pra nëse stream reader është i ndryshëm nga null, le ta vendosim stream readerin të parin. Në këtë situatë do themi stream reader .close, e mbyllim dhe përsëri ne mund të printojmë një mesazh duke thënë stream reader is destroyed. Pra në fund kur objekti i cili krijohet duke përdorur klasen myFileReader shkatërrohet, në këtë rast ne duam të shkatërrojmë të gjithë objektet të cilët ndodhen brenda kësaj klase, të cilët ndërveprojnë me sistemin e operimit. Dhe këtë e bëjmë pikërisht duke përdorur metodën close. Në këtë rast kemi thënë mbyllë ose shkatërroje objektin. Ka dhe format e tjera, po unë po përdori një formë të thjeshtë për momentin. Tani, si ta përdorim këtë klasë? Le të ndërtojmë një metodë statike e cila do jetë e tipit void dhe po e quajmë print.
Tashmë ne krijojmë një objekt të tipit myFileReader dhe themi myFileReader është barabartë me një myFileReader dhe siç e tham këtu do kalojmë një path dhe në fund themi myFileReader.print. Pra kemi metodën print. Tek pathi jon unë do kaloj një path ku kam krijuar një text file. Pra po ta shikoni tek direktoria C dosja temp kam këtë file që quhet test dhe kjo file përmban disa tekste të çfarëdoshme. Vendosim vlerën këto, heqim thonjeza dyshe dhe normalisht vendosim një eta përpara që mos kemi probleme. Tashmë ekzekutojmë këtë metodë print dhe të shikojmë se çfarë ndodh, ekzekutojmë programin. Siç mund ta shikoni, është printuar i gjithë teksti i cili ndodhet në file në konsol. Pra, është krijuar objekti i ri, janë krijuar objektet e klasave FileStream dhe StreamReader, është hapur fajli në këtë line ose në këtë rresht dhe kur kemi thirrur metodën print, është lexuar secili rresht i atij fajli dhe është printuar në konsol që ne e pam. Në qoftë se ekzekutojmë dhe një këtë program, do shikoni që teksti është printuar, mirë po, konstruktori nuk është ekzekutuar, sepse po të ishte ekzekutuar, ne do shikonim në konsol StreamReader is destroyed dhe FileStream is destroyed. Çfarë do të thotë kjo për ne? Kjo do të thotë që objekti myFileReader është akoma në memorie i pashkatëruar. Dhe për aq kohë sa ky objekt është i pashkatëruar, do të thotë që edhe FileStream dhe StreamReader objects janë të pashkatëruar, gjë që është e keqja për ne në këtë rast sepse nuk duam të kemi objekte të tilla të allokuara në memorie për një kohë të gjatë. Për ta shtyr garbage collector për të shkatëruar këto objekte, ne mund të përdorim metodën që kemi parë gc.collect dhe në qoftë se ekzekutojmë këtë program, tashmë ju do shikoni që këto dy statements ose fjali janë të paraqitura në konsol. Pra, në momentin që ekzekutohet metoda collect, do shikohet për çdo objekt i cili ndodhet në memorie dhe është gati për të shkatëruar dhe automatikisht do shkatërohet nga garbage collector. Destruktori i klasës myFileReader na siguron që këto dy objekte që ndërveprojnë me sistemin e operimit do të shkatërohen, por nuk na siguron kohën kur, pra nuk na tregon nëse do shkatërohen me një herë apo pas një farë kohe. Në qoftë se ne kemi objekte kritike që duam t'i shkatërrojmë me një herë, kjo do ketë pasoja, sepse destruktori mund të ekzekutohet në një kohë të mëvonshme. Dhe për ta zgjidhur këtë problem, ne do përdorim një interfejs e cila quhet IDisposable. Le të bëjmë modifikime të vogla se si ta përdorim këtë interfejs. Fillimisht ne do implementojmë këtë interfejs dhe ky interfejs do ketë vetëm një metodë e cila quhet dispose. Dispose me pak fjalë do të thotë shkatërro ose dekompozo. Tani, të gjithë logjikën që kemi në destruktor do e marrim dhe do e vendosim brenda metodës dispose dhe fillimisht po e bëjmë command destruktorin sepse do e shikojmë më vonë se çfarë do bëjmë me të. Në rastin ton tani shkojmë tek klasa program, le ta fshijmë fillimisht këtë line ose këtë rresht dhe këtu poshtë, pasi kemi ekzekutuar metodën print, ne mund të ekzekutojmë metodën dispose. Metoda dispose në këtë rast ne na siguron që objektet janë shkatëruar sepse po ta shikoni i kemi të dyja fjalit e printuara në ekran. Mirë po, metodën dispose ne duam ta thrasim edhe nëse ka ndodhur një exception në momentin që metoda print thërritet. Sepse pavarësisht nëse ka ndodhur një exception në këtë metodë apo jo, ne duam t'i shkatërrojmë objektet që ndodhen brenda klasës myFileReader. Dhe për ta bërë një gjë të tillë, ne mund ta rrethojmë kodin ton me një try finally. Pra kemi thënë që finally do të ekzekutohet gjithmonë edhe nëse ndodh një exception brenda metodës të cilën ne thrasim.
Pra në rastin tonë dhe nëse kemi një exception brenda metodës print, jemi të sigurt që metoda dispose do të ekzekutohet. Nëse kjo metodë nuk do të ekzekutohet, do të thotë që objektet e brendshme në objektin në fjalë nuk do të shkatërrohen gjithashtu. Përdorimi i bllokut try finally na e zgjidh problemin ton, pra na siguron që objektet do të shkatërrohen menjëherë dhe nuk do pres derisa garbage collector do të ekzekutojë metodën collect, por kodi jon do jetë pak më i komplikuar sepse do kemi bllokun try finally dhe duhet ta thrasim metodën dispose manualisht në çdo moment kur ne duam ta përdorim atë. Dhe si rezultat të kësaj, në C# kemi një mënyrë më të shkurtër se si ne mund ta ndërtojmë një konstrukt të tillë duke mos përdorur bllokun try finally. Dhe çfarë bëjmë? E heqim fare bllokun try finally dhe thirrjen e metodës dispose dhe para se sa të krijojmë objektin myFileReader, ne mund të vendosim using, të hapim klap rrethore, gjithashtu në fund mbyllim klapën rrethore kur kemi përfunduar krijimin e objektit dhe hapim dhe mbyllim një blok. Gjithashtu thirrjen e metodës e bëjmë brenda këtij bllokut. Pra çfarë kemi bërë në këtë rast? Kemi thënë me krijo një objekt të këtij tipit, përdore këtë objekt duke thirrur metodën print dhe pasi ke thirrur metodën print, shkatërroje duke thirrur metodën dispose. Pra pikërisht përdorimi i keywordit ose i fjalës kyçe using në këtë rast do ta transformoj këtë blok në një try finally në një hap të mëvonshëm, i cili do bëhet automatikisht nga kompilatori. Pra, siç mund ta shikoni, përdorimi i keywordit ose fjalës kyçe using ne na shkurton shumë kodin dhe kodi jon duket më i pastër dhe më koncis. Po të krahasojmë metodën dispose të interfejsit IDisposable me konstruktorin myFileReader, në këtë rast është që metodën dispose mund ta thrasim ne manualisht ose duke përdorur fjalën kyçe using dhe do na sigurojë që objektet do shkatërrohen menjëherë, ndërsa konstruktori thërritet automatikisht nga garbage collector dhe nuk siguron që objektet shkatërrohen menjëherë, por siguron që këto objekte do shkatërrohen në një moment të caktuar në kohë. Kjo është të gjitha çfarë kemi përgatitur në këtë tutorial, bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.